Përshëndetje ndëruar shikues. Takimi i sotëm Kurti Krasniqi paraqitet mbahet në orën 18:30 dhe antarësimi në Këshillin e Evropës do të jenë në fokus të emisionit të sotëm 21 drejt për drejt. Gjatë orës vijuese ju sjellim edhe lajme të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Nisim me radhë. Nga dje, euroja është valuta e vetme për transakcione në Kosovë pasi periudha transitore Bankës Qendrore të Kosovës ka përfunduar. Nga sot, si pas regulores, do të ketë masa ndëshkuese për ata që përdorin dinarin. Bankat komerciale që operojnë në Kosovë, ndërka që janë udhëzuar që të hapin degë të reja në veri. Kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, duke folur rreth regulores së BÇK-s për përdorim të parasë gatshme, tha se Banka Qendrore e Kosovës e ka sqaruar se qëllimi është liçmëria, transparenca dhe jo ndëshkimi dhe dënimi. E Bashkimi Evropian ka ftuar Kosovën dhe Serbinë në takim të mërkurën në Bruxelles. Zëdhënësi BE-s Peter Stano tha sot në një konferencë për media se palët do takohen për të vazhduar takimet dhe bisedimet në gjetjen e zgjidhjes së përkohshme në lidhje me vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës për dinarin. A i tha po ashtu se BE-ja pret që palët të jenë të gatshme për të arritur kompromis. Përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Prishtinë-Beograd i ka ftuar krye negociatorët nga të dyja palët që të vazhdojnë diskutimet. Ata do të takohen të mërkurën në Bruxelles dhe do të vazhdojnë diskutimet për të gjetur një zgjidhje të qëndrueshme, të përkohshme për qytetarët e prekur nga vendimi i Bankës Qendrore të Kosovës për operime me para të gatshme. Bashkimi Evropian pret që të dyja palët të tregojnë fleksibilitet e gatishmëri për të arritur kompromis. Me secilin takim në kornizën e dialogut Prishtinë-Beograd, ne shpresojmë se ky do të jetë takimi përfundimtar, që do të merret me çështjet e veçanta, sepse këto çështje po e shpërqendrojnë vëmendjen nga ajo që është realisht e nevojshme. Ajo që është shumë e nevojshme është përparimi në zbatimin e ashtu quajtures marrëveshjeve të orit, me aneksin e zbatimit. Ne shpresojmë se palët do të kenë mundësi të sillen me një frymë evropiane dhe të arrijnë kompromise të nevojshme. Por sërish, çdo gjë në dialog vërtet nuk varet nga ajo se çfarë dëshirojmë, po varet nga gatishmëria dhe aftësia e të dyja palëve që të arrijnë dhe pranojnë kompromiset. Siç tham, kryeministri i Kosovës Albin Kurti do të zhvillojë sot takim me kryetarin e PDK-s Memli Krasniqi. Në PDK thonë se në takim do të bëhet e ditur Kurtit se nuk ka rrugë tjetër për këtë qeveri përveç përgatitjeve për zgjedhje. Takimi të Kurtit, ku siç thuhet në ftesë do të diskutohet për përmbushjen e agjendës legjislative, nuk janë përgjigjur pozitivisht dy partitë opozitare LDK-ja dhe AK-ja. Sipas këtyre dy partive, kjo temë duhet të bisedohet me shefat e grupeve parlamentare në kuvend. Ndërkohë nga vetëvendosje, thonë se synimi i kryeministrit është që të unifikoj qëndrimet e partive politike për çështje të rëndësishme për vendin. Ndjekim deklarimet e deputetëve të partive politike Enver Dugolli dhe nga vetëvendosja dhe Hysen Berisha nga PDK dhe zëdhënësit të LDK-s Besian Mustafa. Si e shef testin e kryeministrit dhe bojkotin e partive të tjera përveç PDK-s? Ftesën e kryeministrit për takim me opozitën e shoh si hap të natyrshëm, shumë pozitiv, gjë që kryeministri Kurti ka treguar në të kaluarën që është për bashkëpunim dhe i konsulton edhe partitë politike opozitare për shkak se kur është çështja e Kosovës, të gjithë kemi obligime ndaj proceseve që po zhvillohen. Prandaj është një element shumë pozitiv dhe i duhur në momentin e duhur. Mirë po, bojkoti që po bëhet nga një pjesë e opozitës, gjithsesi nga LDK-ja dhe AK-ja, është e pa kuptim, për shkak se ata ton kohën thirrën që kryeministri Kurti është i anshëm, nuk i konsulton në dhe i përbuz opozitën, gjë që nuk po rezulton që është e vërtet, për shkak se kryeministri Kurti po i fton, dhe ata po paragjykojnë takimin para se me shku. Kjo nuk është mirë. Mirë po është në të drejtën e tyre, pa çka se ne nuk mund t'i detyrojmë askënd që të vije në takim për të ndërgjegjësit e tyre. A mund të jetë kës edhe si sinjal që mund të flitet edhe për zgjedhjet e parakoshme duke i parë rrethanat apo jo? Jo, nuk ka të bëjë me zgjedhjet e parakoshme, ka të bëjë thjesht një diskutim për agjendën legislative, për shumë ligje që po ngjecin, sidomos për marrëveshjet ndërkombëtare, të cilat janë të në rëndësi të veçantë për Kosovën, për zhvillimin e Kosovës, për zhvillimin e shumë projekte për cilat
qytetarët e Kosovës po presin një gjë të tillë, po gjithashtu bisedat mund të jenë të palimitueshme, pra mund të diskutohen edhe gjëra të tjera për të cilat ka interes edhe opozita, edhe qeveria, kështu me radhë. Si është një ftesë të kryeministit Kurti në këto momente dhe përgjigjen e kryetarit të PDK-s pozitive? Kësaj radhe shkuën e kryetarit të PDK-s e kanë përshëndetur dhe duhet ka dy arsye pse. E para, këtë person duhet të ndalur. Përkundër atij qëndrimit personal se këtë duhet t'ia lejojmë ta konsumojë tër mandatin, edhe të zhveshet nga gjithë ato teori mashtruese dhe propagandë mashtruese me cilën ka ardhur në pushtet, por ky ka filluar të kthehet në rrezik për vetë ekzistencën e shtetit. Dhe tani, kjo procesi i kurzimeve është kurzim me pasoja, dhe pasojat do të prodhojnë pasoj pas pasoje, kurzim pas kurzimi, dhe Kosova do ta humbë tërësisht identitetin e vetë shtetëror, dhe atë që është parimi kryesor i unitaritetit. Prandaj, është dashur, duhet të takohen, duhet biseduar me të, duhet të bëhet të ditur se deri ku ka ardhur dhe se s'ka rrugë për të tutje. Dhe duhet ta, nëse gjen gjuhë, të arrit një kompromis qoftë dhe duke mbetur në detyrë pa marrë vendime që prekin procesin politik dhe dialogun. Thjesht administrim deri në zgjedhje, apo të pranojnë të shkojnë në zgjedhje të parakoshme që unë s'do t'i preferoja sepse këtë duhet ta lëmë zhveshët tërësisht para popullit sepse ky ka arrit ta mashtrojë në mënyrë pa përshkruar deri më sot ose nuk di në rast në botë prej ashtu kur është bërë ajo trushplaja në Partinë Komuniste të Kinës për që ka bërë studimin edhe vetë David Hunter. Prandaj mirë është që është ul, besoj se do t'i tregoj se ku kam rritë dhe se çka është rruga tutje. A mund të jetë edhe si sinjal për zgjedhjet e parakoshme ky takim, kjo ftesë? Shqipe, unë e kam paralajmëruar se ky do të taktizoj, sepse kjo është kast politike që nuk udhëheq me kushtet të çmëri dhe interesat të shtetit, këta janë çevrisje me agendë. Agenda veç në shfavor të Kosovës dhe shqiptarëve të Kosovës, edhe qytetarëve të Kosovës nuk është. Mund të shërbej kujdo, por jo Kosovës, vendit tonë dhe popullit tonë. Prandaj, edhe tendenca për të thënë se unë nuk pranoj kurzime për ta dërguar ose jo, për të shkuar çështja e antarësimit në Këshillin e Evropës në Këshillin e Ministrave, është thjesht lojë fjalësh dhe është pikërisht ai kurs i patriotik që kam paralajmëruar, të cilin do ta ndërtoj ky si kauz për të shkuar në zgjedhje për ta marrë prapë votën e qytetarëve me mashtrim. Pra është kauz fiktive e rrënjshme, sepse nuk është ky më as që kurzon, as që refuzon kurzimet. Dhe ato nuk janë kurzime, çfarë po i thonë sot gjithë partnerët ndërkombëtarë. Ato janë detyrime që ky i ka pranuar në tetorin e vitit kaluar, i ka pranuar më vonë me statutin dhe i ka pranuar me letrën ku janë shkruar të tre liderë të shtetit se i pranojnë të gjitha ti implementojnë të gjitha detyrimet. Tani po mundohen më kap në lojën e fjalëve pas antarësimit ose para antarësimit. Kjo është thjesht retorik, sepse implementimi i tyre e dëmton interesin e shtetit të Kosovës. Sa e refuzoi LDP-ja një ftesë të kryeministit për takim? Ja Demokratike e Kosovës gjithmonë ka qenë në mbështetje të proceseve madhore të shtetëformimit të Kosovës dhe vazhdon të jetë dhe e tillë. Ftesa e zotit Kurte ishte drejtuar kryetarit të partisë, pra të LDK, zotit Abdin Xhiku, ku përmende që dëshiron të kishte një takim për të koordinuar agendën legislative në këta muaj të mbetur të mandatit të ti. Sa i përket agendës legislative, LDK-ja ka takime të rregullta në kuadër të kryesisë së kuvendit, ku kemi edhe dy përfaqësues, pra nën kryetaren e kuvendit, zotin Kujtim Shala, dhe shefin e grupit parlamentar, zotin Arben Gashi. Kryesia e kuvendit takohet po thuaj se çdo javë për të diskutuar saksisht këtë temë, pra agjendën legislative, për të vendosur kur do mbahet seanca e radhës dhe cilat ligje do jenë atë ditë në seancë. Prandaj edhe Lidhja Demokratike e Kosovës vazhdimisht gati çdo javë përgjigjet pozitivisht në kuadër të takimeve të kryesisë së kuvendit për diskutuar rreth agjendës legislative. Mund të jetë si sinjal për zgjedhjet e parakoshme, mund të jetë si sinjal që dëshiron mbështetjen nga opozita për shkak të disa proceseve që është Kosova, si që është antarësimi në këshillë. Mund të komentoj vetëm atë që është deklaruar ose pohuar vetë në ftesën e zotit Kurti, pra ftesa ka qenë goxha precize, që ftesa ka të bëjë me një takim për diskutuar agendën legislative. Pra ndaj dhe përgjigja jonë ka qenë që agenda legislative diskutohet dhe bashkërënditet në kuadrë të takimeve të regullta të kryesisë së kuvendit, ku LDK ka dy përfaqësues dhe gjitha qëndrimet e saja politike, partijake, i bën të ditura përmes dy anëtarëve të saj në kryesinë e kuvendit. Por s'ka të bëjë kjo me zgjedhjet e parakoshme që mund
tjetë si sinjal? Të pak të mështesa, Zotit Kurti nuk i referohet asë një teme tjetër, i referohet shkurtimisht vetëm agendës legislative, pra ndaj dhe në kuadrë të kësaj dhe kemi këthyër dhe përgjigjin që kemi këthyër. Jeton në Zulfaj, këshilltari kryeministrit Albin Kurti, derisa është deklaruar në lidhje me antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, ka thënë se në këto momente nevojitet mbështetja e Shqipërisë. Sipas tij nuk ka asnjë pengesë apo kriter shtesë që Kosova duhet të plotësojë për të antarësuar në këtë institucion, por sipas tij Shqipëria duhet të jetë më mbështetëse dhe më aktive për të ndihmuar në këtë çështje. Për të drejtat e njeriut, Kosova ka kushtetutën më të avancuar në Evropë, si që është vlerësuar nga juristët dhe i kalon standardet ndërkombëtare. Pra kemi një kushtetutë avancuar me të drejtat të zgjedhura dhe të zgjeruara për komunitetin sërbë. Një nga kriteret para antarësimit, manastirit Deçanit, u morë si vendim nga qeveria dhe nuk ka kërkesa e kriteret shtesë, ka thënë Zulfaj për Euronews Albania. A i ka shtuar se Kosova e meriton të jetë antare Këshillit Evropës dhe ky është vlerësimi dhe vendimi i instancave të Këshillit të Evropës. Deputeti shqiptar në kuvendin e Serbisë, Shaip Kamberi, thotë se Serbia po pret që të ndryshojnë rrethanat geopolitike për ta sulmuar Kosovën. Sipas Kamberit, alianca e Serbisë me Kinën e Rusinë është sinjali qartë për botën perëndimore. Ata vetë se kanë thënë se po presin një moment të përshtatshëm geopolitik kur do të marshojnë sërish në Kosovë. Pra kemi të bëjmë me një politik destabilizuese dhe luftë nxitëse që ky po mbështet nga dy fuqi botërore siç janë Kina dhe Rusia, me të cilat Serbia synon ta destabilizojë Kosovën veçanërisht në pjesën veriore të vendit, tha Kamberi. Për takimin e sotëm të kryeministrit Kurti me liderin e PDK-s Memli Krasniqi, bojkotimin e këtij takimi nga dy partitë të tjera politike opozitare, si dhe për mundësinë që Kosova të futet në agjendën e takimit të Komitetit të Ministrave të Jashtëm të Këshillit të Evropës, pas pak flasim me politologun Argjend Zeinaj, qëndroni me ne. Vazhdojmë me pjesën tematike për takimin e thirrur nga kryeministri Kurti me liderët e opozitës për diskutuar, si që është thënë, rreth agendës legislative, por edhe për mundësin që të ndryshoj diçka në favor të futjes Kosovës në agendën e Komitetit të Ministrave të Jashtëm të Këshillit të Evropës, takim ky që do të mbahet të enjtën dhe të premten në Strasburg, flasim me politologun Argjend Zeinaj. Mirësart në studion tonë, Zeinaj. Faleminderit për ftesën, Ilir. Një takim i thirrur nga kryeministri Kurti me liderët e opozitës, siç është thënë, për diskutuar për çuar përpara agendën legislative. Si e keni parë fillimisht këtë ftesë të kryeministrit për partitë opozitare? Po, kjo të regon që kryeministri Kurti, edhe pse ka një shumit të konsolidume në kuadrët kuvendit Kosovës, nuk po arrin të kaloj disa prej ligjeve, disa prej marrëveshjeve ndërkombëtare, edhe pse deklaratat e partive opozitare parlamentare që marrëveshje ndërkombëtare të cilat kanë të bojnë me proceset e shtetit Kosovës, me projektet IPA dhe me projektet tjera, nuk do t'i pengojmë dhe do t'i votojmë për ma tepër, po kjo është në vazhden e orvatjeve të kryeministit Kurti që të tregoj para opinion publik se është interesum me i koordinu disa për i proceseve të qeverisjes në këtë rast, sa i përket aspektit legislativ, agjendës legislative të kuvendit Kosovës. Gjithsesi, këtu kishin mujtë mu koordinu, si që kanë thënë disa për partive politike, edhe në kryesin e kuvendit, edhe në përmjet shefave grupe parlamentare, dhe jo të vindë të niftes, kur kemi parasysh proceset tjera të cilat jenë ma madhore se sa kjo, edhe për cilat nuk për e iftan as presidenti Osmani, as kryeministri Kurti partit parlamentare, për të koordinuar që mi shty përpare në procesin si të mos të atë Këshillit Evropës, por në alet tani në këtë agjendë legislative, kjo është paksa edhe të themi edhe ofenduse për partit parlamentare, për shkak se do duhet të dërgon të ftesa për me pa se qka pënduhet me procesin e antarësimit Kosovës në Këshillin Evropës dhe në organizatat tjera dhe në qa ka buhet me dialogun në raport me Serbin dhe jo për agendën legislative të kuvendit Kosovës. Për shkak se për këta, si që thash, edhe si që në deklaru. Dhe kjo është arsyeja pse u bojkotua ky takim nga dy partit opozitare? Po, këta kanë parasysh edhe faktin se është një vit elektoral, kushtimisht themi, dhe nga kjo presupozohet që mund të përfitoj kryeministri Kurti
paçka që tashme se cila parti politike të nëtën të konsoliduat në aspektin elektoral dhe të mos bi në gratsken e supozume të kriministit Kurti për shkak me dhona ti atribute të cilat të nëtën të i marë ko pasku edhe kriministit Kurti. Këti takimi është përgjigjur vetëm partia më madhe, opozitare, partia demokratike Kosovës, me gjitha të në këtë parti thonë se lideri i kësaj partije, Krasniqi, do të shkoj në këtë takim për diskutuar për mundësinë e caktimit të datës së zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare. Ndoshta edhe për të koordinuar diçka për te zgjedhjeve të reja kur do të mbahen dhe do një koalicion për mundësinë një bashkë koalicioni, pse jo, janë dy parti, njëra në pushtet si partia më e madhe në vend dhe tjetra si partia kryesore opozitare, të dyat janë me fuqi të madhe elektorale, pe i kandeve të tyre, dhe për ma tepër nuk e di se qka du të mund të mërihet në këtë takim për te asaj që mund të biseduat për agendën legislative, po ndoshta edhe për informimi për saj përket aspektit të integrimit Kosovës, mundësit se integrimit Kosovës në Këshillin e Evropës, po unë e besoj që presidentja Osmani dhe duhej të aktivizohi në vend që këtë po e benë kryeministri Kurti, se pse kem parasysh që presidenti është neutral, konsiderohet jetë neutral pozita presidentit, dhe ai duhet të merret me koordinimin e partive politike kryesore parlamentare, dhe jo kryeministri cili me gjitha të është pozit politike partijake dhe që i shty përpara agendat, fillimisht agendat e veta partijake dhe pastaj edhe përtej agendave partijake. Po, si Zenaj, derisa këtë takim është thirrur, si që tha, për përmbushjen e agendës legislativa, do të duhej që të paktën në këtë takim tjetë i pranishëm edhe kryetari kuvendit, Glau Konjufca, derisa po flitet për legislacion? Pra ndaj, pikërisht pozita, si pas hierarkisë shtetërore, pozita të rejtë përifton partit që në një moment i ka edhe kundërshtar politikë, përifton për të aranzhuar, koordinuar një aspekt i cili i takon, mas shumë të i takon grupe parlamentare, kryetarëve të grupe parlamentare, kryetarit kuvendit, dhe sigurisht që ftesa ma e sinqert dhe duhet të ishte, dhe duhet që të vind të pej kryetarit kuvendit që të meri si e til e sinqert dhe se dhe të ketë për bazë vetëm aspektin legislativ, agendën legislativ dhe asgjë tjetër. Në këtë rast, kryeministri Kurti, kërë kemi parasysh që është në një izolim total, nuk po mundet me shty asë një proces për parën, tani tashme të nëtonë që duke i ftuar partit politike dhe duke ditur në ndërdije që mund të merë edhe përgjigje negative si që ka ndodhë pej LDK-s dhe pej Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, që të tua hedhë fajin e mos koordinimit për asë një temë partive politike parlamentare dhe opozitare. Po qka, se e thash në fillim, sot për sot e kemi në prioritet, do duhet të konsideruaj që është në prioritet procesi integrimit Kosovës në Këshillin e Evropës dhe jo këtu elementet tjera të paktën deri me datën 16-17 maj. Të ndërlidhemi edhe me këtë çështje, pra duke pas parasysh që si lideri LDK-s, për edhe AIAK-s, thanë se për këtë çështje do të duhej të ishin thirrur shefat e grupeve parlamentare dhe këto çështje diskutoheshin në kryesi. Megjithatë, duke ditur që është një javë vendimtare dhe për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, a do duhej që liderët opozitarë megjithatë të shkonin në këtë takim dhe të paraqitnin ato qëndrime të tyre edhe për këtë çështje? Kjo çështja e mos koordinimit kryeministit Kurti, qeverisë Kurti me partit parlamentare, tashme ka marrë epilogun e vetë nga fakti që po presim një rezultat, shpresojmë në një mërkulli, e mërkullin mund të asilin vetë të malatet tonë, si që janë SBA, Gjermania dhe Franca, po gjithësësi do të duhet, po presim një rezultat negativ fatkesisht për Kosovën. Se për këtë agendës për integrimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, do duhet që ta koordinon të një takim të tilë, me përmasa të tila ku do të ftoheshin një vetëm partit parlamentarë opozitore, por edhe spektri më i gjerë, si që është edhe Akademia Shkencave, edhe Instituti Historisë, edhe organizatet qeveritare, dhe ku do të bëhej një ekip konsulente e cila do të tentonte që në këto momentet e fundit, ditët e fundit, para se të ndodhë takimi i Komitetit Ministrave në Këshillin e Evropës, të bëhej e pa mundra e mundur që Kosova të hyjë me gjithatë në agendën këti takimi të Komitetit Ministrave, dhe po një gjëja tjilë për presidentës nuk po vjen as për kryetarit kuvendit, po vjen për kryeministrit, që si që thash, tenton tashme
duke pas parasysh që po do me marrin rezultat negativ, ta shpërndaj fajin në sa më shumë dyrë politike dhe jo të imbetet tërë barra e fajit vetëm kryeministit të Kurtit dhe qeverisë së tij. Por nga shumë kushte supozua se ky takim mund të jetë ftuar pikrisht për çështjen e Këshillit të Evropës. Në gjë atill nuk kushton shprehjeisht në ftesën, edhe të cilën nuk e kanë konfirmuar as partitë opozitare, paçka se besoj nëse do të bëhej një ftesë me edhe me këtë pikë brenda asaj ftese, atëherë është sigurisht që besoj që në kushte normale partitë opozitare do të duhet të përgjigjeshin pozitivisht. Dhe paçka kemi pas shembullin kur e kemi kaluar filtrin e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës që kanë qenë pozitë dhe opozitë të unifikuar të unison dhe kanë lëbuar të gjithë në emën të shtetit të Kosovës për të kaluar filtrin e Asamblesë Parlamentare dhe çka ka ndodhur më në fund, po sot nuk e kemi një koordinim të njëjtë dhe për pasoj e kemi jo vetëm në aspektin e mbrojtshëm, po edhe koordinimin me alatët tonë që na ndihmojnë në çdo rast, që na kanë ndihmuar edhe në të kaluamen, gjoks kësaj rrade nuk po ndodh dhe fatkeqësisht po marrim rezultatin e jo të pritshëm. Dhe ai filtër i Asamblesë Parlamentare në Këshillin e Evropës u kalua megjithatë pas vendimit të qeverisë së Kosovës për t'ia dhënë tokat, për të zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese për dhënien e tokave manastirit të Deçanit. Tani është një kusht tjetër, një parakusht tjetër që ka të bëj me ecën për para, quarin e draft statutit në gjykatën kushtetuese. Si e keni parë këtë kushtzim? Fatkesisht për Kosovën është kushtzim të mund që përkën edhe me kushtet që ne e kanë pas hedhë për saj për liberalizimit vizave, edhe për kundër që ndodhi ratifikimit e markacionit, nuk ndodhi edhe pas 3 viteve të ati vendimi, nuk ndodhi liberalizimit vizave, edhe tashme fatkesisht, po do me nadal një deja vu e keqe në këtë drejtim, edhe me asociacionin dhe me kërkesat e aleatëve tonë, Gjermanisë, Francës dhe SBA-ve që qeveria Kosovës fillimisht i duhet që draftin të ratifikojnë e qeverinë e Kosovës dhe të njëjtin të drejtoj me kërkesin për krejen e ti në aspektin legal kushtetus, në gjykatën kushtetuse. Askush nuk pithat qeverisë Kurti, kryeministit Kurti që të themeloj asociacionin për të ndërmarë hapat që jenë të pa prapakthyshëm për t'i bindur Komitetin e Ministrave, Këshillin e Evropës dhe gjitha instancat kryesore të Bashkimit Evropian që Kosova një mend e ka seriozisht që të ndërmarë hapa konkret sa i përket themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe, por kryeministri Kurti, siç ka bërë deri tani, po vazhdon me avazin e vjetër të mos i ndëgjoj as këshillat, as moderimet e aleatëve tonë dhe kryenësia e tij na ka cilë rezultatin që sot jemi në këto momente ku presim fatkesisht që Kosova të mos e kaloj filtrin kryesor që është ai Komiteti i Ministrave dhe përpasoj do të mund të nashtyhet edhe për një vit tutje mundësia e radhës për të bërë pjesë e Këshillit të Evropës. Dhe deri më tani Kosova nuk është në agjendën e takimit të këtyre ministrave të jashtëm të këtij Komiteti të Këshillit të Evropës. A mund të ndryshoj ndërkohë diçka deri në fund të javës, pasi që është Kosova mund të futet edhe në momentet e fundit me datën 17 të premtën. Mërkullin mund të sjellin të mëdhenje të fuqishmit. Me ata imi pashtu të hidhëruar edhe të ftohur në raportet diplomatike dhe të komunikimit të ndërsjellët sinqertë si që kemi pas dhe i para 3 viteve, ata janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Gjermania dhe Franca, po vizita e kemi diskutuar dhe në mision e kaluar këtu në studion tuaj, vizita e Vučićit tek Macroni e ka bërë që të ndroj paksa qasja e Francës për kundruall Kosovës saj për këtë aspektit të themelimit e përshkak se diplomacia sirbe e ka një trashëgimi fatkesisht të madhe për ish Jugoslavis, i ka dyrë të hapën ma shumë se sa Kosova dhe prandaj Kosova nuk gudzon që të dalë jashtë abinarve të cilët i moderojnë fuqit e mdoja alatët tonë fatmirësisht që shenë SBA dhe Gjermania dhe të shkojnë në të njëtët konjuktura dhe kur së dëmtohemi në strukturën e shtetit, në unisonin e shtetit të i pranoj si të tila këshillat e aleatëve. Në këtë rast, nëse mërkullia vjen përshkak se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të thonë që duhet me ndodhë mërkullia dhe në ditën kur do të mbahet seanca e Komitetit Ministrave do të mund të futemi në agjendën për votim, po deri tani nuk janë ato shenjat të cilat mund të më na dhonë shpresë se një gjë e tillë mund të ndodhë, po kjo mund të jetë edhe një tjetër strategji një trekandsh Kurti, Vučić dhe vendet kryesore të Bashkimit Evropian
që kryeministit Kurti më ia dhoni alibi për zgjedhjet e ardhshme, se tentojnë që më matë edhe njëherë kryeministin Kurti, me i fitu zgjedhjet edhe njëherë zotri Kurti me vetëvendosjen, jo me shumicën të cilën e ka pasur në këtë mandat, por sigurisht me nevojën që më pas edhe të tjera parti politike në gjirin e vet dhe për mi shty proceset më lehtë përpara për sa i përket përmbylljes së dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. E thash më herët, a mund të ndryshoj diçka në momentet e fundit edhe për faktin që shtyrja eventuale votimit të Kosovës për pranim në këtë këshill do të konsideroj si një fitore për Serbinë, por edhe për Rusinë, e cila e ka kundështuar ashpër antarësimin e Kosovës në këshillin e Evropës. Kur e thash që Serbia ka një trashëgimi të madhe për sa i përket diplomacisë nga Jugosllavia, e kam parasysh edhe faktin se Serbia po vazhdon të jetë përkthyer edhe nga Bashkimi Evropian, edhe nga SBA-t, për arsyen që e determinon në Ballkanin Perëndimor në politikë të cila është e Kremlinit, e cila së fundmi u tregua se është edhe e Kinës dhe paska SBA-t dhe Gjermania dhe Franca nuk e parashojnë që Serbisë të hedhin përpara zgjedhjen vendimtare, përfundimtare, nëse do të jetë me Botën Perëndimore apo do të jetë me Azin dhe Rusin. Dhe prandaj e tolerojnë që të vazhdojë të implementojnë një politikë destruktive edhe në raport me Kosovën, por edhe në raport me Ballkanin Perëndimor, siç e kemi rastin me Republikën Srpska dhe me Malin e Zi, dhe tashme kemi edhe me Macedoninë e Veriut, e cila po rrshet, fatkesish për neve, po rrshet drejt një politike më nacionaliste që përkon më shumë me Rusinë se sa me Bashkimin Evropian. Dhe pikrisht e kemi një lajm të fundit nga Këshilli i Evropës për televizionin 21. Këshilli i Evropës nuk e ka futur pra Kosovën në agjendën e takimit vjetor të ministrave të jashtëm të vendeve anëtare të tij. Në një përgjigje për Radio Televizionin 21, një zyrtare e Këshillit të Evropës tha se Kosova nuk është në agjendë aktuale, në agjendën aktuale të takimit të Komitetit Ministrave dhe në këtë fazë nuk ka një informacion shtesë. Komiteti Ministrave që mblidhet këtë javë në Strasburg në 75 vjetorin e organizatës do të flasë për masat që Këshilli do të vazhdoj të marrë ndaj Rusisë pas invazionit në shkallë të gjerë ndaj Ukrainës. Pastaj miratimin e kornizës konventës mbi inteligjencën artificiale, të drejtat e njeriut, demokracinë dhe sundimin e ligjit. Agenda e datës 17 maj do të përmbaj edhe një numër çështjesh nga fusha e të drejtave të njeriut, të fëmijëve, demokracinë, mbrojtjen e gazetarëve dhe luftën kundër dezinformimit, barazinë gjinore e tjerë. Në fund të sesionit, ministeral Lichtensteinit do t'i dorëzojnë Lituanisë presidencën e radhës së Komitetit të Ministrave. Kosova nuk u përfshi në agjendë ende pas kushtëzimit që paraprakisht të ta dërgonte në gjykatën kushtetuese një draft të statut të Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe. Ajo e kaloi votimin e Asamblenë e Këshillit të Evropës në prill të këtij viti me shumicë ndërmuese të votave. Pra, edhe nga ky informacion ende nuk ka asgjë. Si që thash, kjo në kuptimin e fatshkurt do të shkojnë në favor ndoshta kryeministit Kurti për arsyen se do ta përdorë si një alibi të qendresës së tij përkundër rreval asociacionit të komunave me shumicë serbe në zgjedhjet e ardhshme, por kjo për Kosovën do të jetë një dëm e vështirë i riparueshëm për shkak se do të shtyhen edhe një mori procesesh tjera integruese në drejtim të Bashkimit Evropian dhe do të jetë një armë, siç e tham, do të jetë një armë e fortë për Serbinë, për të armën, për propagandën e saj, edhe për sa i përket shënjueve, sepse do të mund të interpretohet si shteti, ashtu siç është deklaruar edhe njëri nga ministrat e qeverisë së Kosovës, se shteti i Kosovës është një etnitet i përkohshëm i cili në një rast, në një moment të përshtatshëm për politikat gjeopolitike globale mund edhe të shpërbehet dhe të ndahet dhe të i bashkohet një pjesë Shqipërisë, një pjesë Serbisë dhe kështu që, domethënë, do të jetë në disfavorin e Kosovës për sa i përket proceseve integruese. Të tjera do të jenë, të gjitha do të jenë për konsum elektoral politik dhe për në kuptimin e fatshkurtë. Por si do të ndikoj në procesin e dialogut, shtyrja eventuale pranimit të Kosovës në Këshillin e Evropës këtë javë? Unë besoj që çështja e dialogut tashmë veçse është i zbehur, për sa vetëm është aktive për sa i përket dinarit, siç kemi diskutuar disa herë, dhe për cilën s'po mundet me mri epilog, për shkak se nuk e ndinteresum as Serbia, as Kosova që të mrin epilog për sa i përket dinarit,
për shkak se nëse përfundon tema dinore, pastaj duhet me dalë një temë tjetër ose duhet me kalu tek tema kryesore që është tema e asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe dialogu si i till, si tërsi do të jetë edhe më zbehur në ditët e vijme për shkak se tashmë po i afrohemi ditëve kur do të shkojnë Bashkimi Evropian në zgjedhje, pastaj do t'i afrohemi ditëve kur do të shkojnë Shtetet Bashkuara në zgjedhje, pastaj është sigurisht pas zgjedhjeve do të jetë konsolidimi, ndrimi i po i facilituesve dhe i gjithëve dhe nuk na kanë agjendë vetëm neve, siç e lexuat edhe ju në agjendën e Komitetit Ministrave do të ketë mjaft tema të tjera të cilat e përfshin Evropën dhe më gjerë dhe ne do të mrim ndoshta pasi të kryen krejt të procese dhe ndoshta pasi të shohin Bashkimi Evropian dhe SBA-t edhe një epilog për sa i përket konfliktit Rusi-Ukrainë dhe në lindjen e mesme, pastaj mund të vimë ne në agjendën ne më rikthy në tavolinën për mundësinë e integrimit nëse nuk ndodh mrekullia e ndikimit të Shtetit Bashkuar të Amerikës që ne të futemi ditën kur do të mbahet seanca e këtij komiteti në agjendën e Komitetit të Ministrave. Kur jemi te dialogu për të mërkurën është caktuar sërish një takim i radhës për çështjen e dinarit. Do të përfundoj sipas të gjitha takimet tjera, do të përfundoj pa epilog për shkak se tashmë e kam marrë rrjedhën e vet rregulluara si e till. Dinari vazhdon të çakullojë në pjesën veriore, askush mes të mersit mirëqen që u ndërprerë nuk ka më çakullim të dinarit. Serbia vazhdon me furnizuar komunitetin e vet. Nga sot mund të shqiptohen edhe xhoba pasi ka kaluar ajo faza e tranzicionit. Deklarata e kryeministrit, deklarata e fundit e kryeministrit Kurti se rregulluara nuk është për të ndëshkuar dhe për të dënuar komunitetin serb. Do të kuptohet që nuk do të ndëshkohet askush. Sigurisht që jo, se ti nuk mundesh e para nuk mundesh me validitu për shkak se ti ke mbyll edhe artikulin kryesor nëpërmjet cilës gjithsesi e ke menaxhuar në një farfurë me çarkullimin e dinarit, e ke ditë paraprësisht sa dinar po hin në tregun financiar në Kosovë, edhe ato e ke mbyllur për shkak se e ke nxjerrë rregulluara dhe në bazë të kësaj rregulluar po tenton që më e fut në kornizat legale edhe këmbimet, pagesat fizike, siç e thot rregulluara të dinarit me u konvertuar në euro dhe më kry. Sikur qeveria e Kosovës, zëvendës kryeministri i parë, Besnik Bislimi, ta lënin të qetë këtë proces të kalimit nga dinari në euro nëpërmjet rregullave të Bankës Qendrore, të mos e bënim tim politike, sigurisht që tashmë do të ishte në funksion euro edhe në komunat me shumicë serbe, edhe do të kryeshin pagesat nëpërmjet bankës, edhe pagesat fizike nëpërmjet euros dhe s'do të bëhet e madhe. Po interesi që më ik temës elefant, temës e kryesore që është asociacioni, na shtyri edhe na pruni në pikën ku sot është temë kryesore, në vend se të jetë normalizimi i marrëdhënieve edhe me një epilog gjithë përfshirës, është vetëm tema e dinarit dhe pjesa tjetër e dialogut nuk ekziston. E tha sot edhe zëdhën si Bashkimit Evropian që kjo çështje po pengon pastaj diskutimin e zbatimit të marrëveshjes bazë Brukselit. Sigurisht, Serbia thot Kosova, qeveria Kurti bën represion financiar komunitetit serb. Kryeministri Kurti deklaron çdo ditë se marrëveshjet si të tilla e Brukselit dhe Eurit dhe marrëveshjet e tjera të cilat janë të sankcionuar prej vitit 2013 respektivisht 15 tek ne duhet të nënshkruhen dhe duhet pranohen si të tilla pe Serbisë. Kemi lojë pingpongu dhe të gjitha e kanë një përgjigje, një epilog është përmes mëmri marrëveshje. Takohen, diskutojnë për të mos u marrë vesh dhe kjo po shihet ashiqore se i konvenon në kuptimin elektoral siç e thash. Kryeministit Kurti, po gjithsesi që edhe Vučićit tani për shkak se e prolongon Kosovën si entitet juridik që të integrohet në botën perëndimore, në organizatat e fuqishme nga cilat do të mund të përfitojë edhe sa i përket ekonomisë, edhe sa i përket demokracisë, edhe sa i përket NUE-s të majtë pas vendeve të Bashkimit Evropian, katër vendeve të NATO-s dhe kjo tash kjo çështja e Këshillit të Evropës do të na prolongojë edhe sa i përket aspektit të integrimit në NATO, se pastaj të gjitha institucionet e Bashkimit Evropian edhe janë në agjendat e veta elektorale, për të njëjtën kohë edhe kanë zhvillimet e tjera globale të cilat i mbi vendosin Kosovës në këtë fazë. Po humbet një momentum i veçantë. Sot për sot, nëse nuk ekziston mrekullia SBA, do ta humbim këtë momentum dhe minimalisht edhe për një vit Kosova duhet të përshëndetet me mundësinë që të jetë pjesë e Këshillit të Evropës. Zoti Zeinaj, falenderoj për bisedën dhe që ishit prezent në emisionin 21 drejt për drejt. Faleminderit për mundësinë. Bisedua me politologun Argjend Zeinaj, vazhdoni qëndroni me ne. Gjatë vitit 2023, Inspektorati Policisë e Kosovës ka pranuar rreth 1697 ankesa nga qytetarët, ka hetuar 178 të dyshuar, prej tyre 156 punonjës policie.
Këto të dhëna i ka paraqitur para deputetve kryeshefi ekzekutiv Inspektoratit të Policisë së Kosovës, Kushtrim Hodaj, gjatë raportimit në Komisionin për çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes. Ai tha se IPK-ja ka rekomanduar suspendimin e 71 punonjësve policor gjatë vitit 2023. Viti 2023 ka qenë një vit i suksesshëm në përmbushjet mandateve tona. Lufta kundër korrupsionit vazhdon të jetë një nga prioritetet tona, drejt fuqizimit të një policie me integritet. Përmes angazhimeve tona tashmë kemi arritur të ngrisim nivelin besueshmërisë tek qytetarët. Jemi angazhuar që të rrisim besimin e qytetarëve në sistemin e trajtimit të ankesave. Kemi pranuar dhe administruar 1697 ankesa gjatë vitit 2023, të pranuar në mënyrë të ndryshme nga qytetarët. 32% e këtyre ankesave kemi orientuar për hetim penal. Jemi angazhuar në parandalimin dhe luftimin e krimit dhe keqmenaxhimit policor. Kemi hetuar 178 të dyshuar, prej tyre 156 punonjës policor dhe 22 qytetarë që kanë qenë në raste të përbashkëta të përfshirë me zyrtarët policor. Kemi ngritur 74 kallëzime penale ndaj të dyshuar për vendimtari kriminale në prokuritë gjerëse. Kemi arrestuar 35 punonjës dhe qytetarë në ndryshimin për përfshirë në vepra të ndryshme kriminale. Kemi rekomanduar suspendimin e 71 punonjësve policor të gradave dhe niveleve të ndryshme. Jemi vetëm në proces të inspektimit të stacioneve të policisë në Prishtinë. Ne kemi publikuar raportet janë edhe publike. Ne inspektojmë prej kushteve, prej pajisjeve, prej mënyrës se si trajtohen rastet, kohën e reagimit. Stacionet ballafaqohen me disa mungesa që janë teknike, që janë mungesë të automjeteve, mungesë të pajisjeve të teknologjisë, në disa raste mungese të pajisjeve që janë pjesë e uniformës. Ora e reagimit varion nga qyteti në qytet, varësisht prej largësisë, si mesatarë është dikun te 13 minuta prej momentit të thirrjes. Kanë mbetur edhe 5 ditë deri në përfundimin e procesit të regjistrimit popullsisë së Kosovës. Ushtruesi i detyrës, kryeshefit ekzekutiv të Agjencisë së Statistikave të Kosovës, Avni Kastrati, tha se deri më tani janë regjistruar mbi 1.420.000 banorë. Ndonëse, pritshmërit e Agjencisë së Statistikave të Kosovës janë që procesit përfundoj me kohë, Kastrati tha se ka kërkesa prej disa komunave që kjo datë të shtyhet. Jemi në javën e fundit, ditë e fundit të datës së regjistrimit popullsisë, edhe kam mbetë edhe 5 ditë, më thonë me ditën e sotme. Procesi i regjistrimit popullsisë deri më tani ka kaluar siç është planifikuar në fillim. Nuk kemi pas sfida madhore sa i përket aspektit, po them, profesional edhe teknik, edhe pritet janë që gjatë kësaj jave të përfundojë regjistrimi i popullsisë në gjitha komunat e Kosovës. Aktualisht nuk kemi ndonjë kërkesë zyrtare nga ndonjë komunë apo ndonjë grup komunitet për me shtyrë regjistrimin e popullsisë. Në fakt është një shkresë që na ka ardhur javën e kaluar nga një komunë që ka kërkuar nëse ne nuk do ta mbështesim, ndoshta nevojitet për moshtyrje, por sipas disa informacioneve, jam përgatit disa shkresa që sot pritë me nadërzu apo nesër nga disa komuna që kërkojnë mushty për disa ditë rejsin popullësis. Në aspektin statistikor nuk para qëtë sfit, dhe me thonë mushty disa ditë rejsimi, edhe ne do të shqirtojmë me vëmendja ato kërkesa, edhe që shikojmë nëse kanë dhe një bazë, dhe një arsye të mirë për mushtyën. Njëkësish një pjesë e madhe e regjistruesve kanë kry regjistrimin në zonat e tyre, edhe ne kemë mundësi këto ditë mi realokum komunat tjera, mi bartëm, nëse është nevoja. Në aspektin logistik, kemë mundësi me mbështetë, dhe më thë një komun, me regjistrues nga komunat tjetër. Në përgjithësi, sistemi dhe me tani ka punuan mirë, pajisët kanë punuan mirë, regjistrues kanë qenë, dhe me thonë, aktiv gjatë gjithë kohës. Disa qytetarë që nuk kanë mundë për arsye ndryshme të regjistruan, ka thirrje masive, dhe me thonë, nga qytetarë për më regjistruan, dhe me thonë, këto ditë. Por, nuk do thotë që ata sot do të më regjistru, se ka edhe 5 ditë tash, se ka një lloj frike nga qytetarët, nëse sot nuk regjistruan, mandej nuk do të jenë pjesë e regjistrimit, po janë edhe 5 ditë, dhe me thonë, me ditën e sotme. Inkurajoj edhe njëherë të gjithë regjistruesit që e kanë kry regjistrimin në zonat e tyre, ti vizitojnë edhe njëherë.
mos ka mbejnë ndonjë ekonomi familjare apo ndonjë individ pa u regjistruar. Edhe njerë, dhe më thënë, të gjithë të regjistruar që kanë kry zonën e tyre, zonat, në fakt, se shumica i ka pas nga dy zona, të bojnë edhe një vizitë sidomos të ato banesa shtëpi që kanë qenë të zbrasta, apo supozohet që ka banor, që të verifikojnë sakt nëse ka mbet ndë një ekonomi familjar apo ndë një individ pa u regjistruar. Njëkosisht, nga dita sotme, në disa komuna janë hapur disa zyre që qytetarët mundën me shku me u regjistruar. Ne do të shqyqojnë, dhe me thonë, këto ditë, nëse ka ndë një bazë, ndë një arsye të fort, për ndë një komunë, dhe me thonë, që ka kërkuon, apo jënë proces disa me kërku për më shtyrë rrisimi. Njëkosisht, rrisimi është duke shkuar si pas pritjeve tona që i këna pas, edhe këtë e shifrat e fundit, dhe me thonë, nga dita e djeshme, dhe në me tani pra në Kosovë, janë nërgjistruar mbi 1.420.000 banorë. Dragashi ka bo javën e kalu me kërkesë për me ushtyën. Jemi në diskutim me Dragashin me qëllim që mos më ushtyë, sepse do ta mbështesim me staf. Mos sfidë, dhe me thonë, me komunitete. Janë disa zona vendbanime që kanë refuzuar në fillim. Në pjesën veriore ka ende hezitim, me qenë se qytetarë kanë shprej gatishmëri disa herë për më regjistruar, një pjesë e tyre është regjistruar, edhe i kemi ende regjistruar të atjen në teren, presim o këto ditë dhe me thonë, gjitha të ekonomi familjarët, a individ që janë të interesuar për më regjistruar. Kualitetit dana dhe tjesë shumë ma i madhë, shumë ma i lartë se vitit 2011. Kjo në ka mundësu për shkak teknologjisë, edhe për shkak përvojës kapacitetet që kanë stafi i ASK-s. Për diasporën, është kalu numri dhe me thonë, nbi 400.000, që janë regjistruar në sistemin online edhe përmes formularit S1. Një kronik nga Shkupi, anashkalimi i emrit plot të shtetit gjatë betimit të presidentës së re, Gordana Siljanovska-Davkova, ngjalli reagimin e Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe përfaqësuesve të partive politike. Izjavuam deka funkcijata predsedatel në Republika Severna Makedonija. Izjavuam deka funkcijata predsedatel në Makedonija. Që ja vërsham sovesnu i odgovorno. Betimi presidentes së re të shtetit Gordana Siljanovska-Davkova, duke mos përmendur emrin e plot kushtetues të vendit, bëri të reagoj edhe Ministrinë e Punëve të Jashtme të vendit, nga tje thonë se dy vendet pra Maqedonia e Veriut dhe Greqia për 7 vite me radhë kanë zhvilluar nivel të lartë të dialogut politik dhe i bëjnë thirrje të gjithë aktoreve politik që të ruajnë këtë kurs euroatlantik duke respektuar emrin kushtetues të vendit. Gjatë 7 viteve të fundit, dy vendet fqinje kanë zhvilluar një nivel jashtëzakonisht të lartë të dialogut politik, i cili ka rezultuar në një rritje të disa fish të bashkëpunimit ekonomik dhe në ndërtimin e marrëdhënieve pozitive mes qytetarëve. Bëjmë thirrje për kujdesin nga të gjithë aktorët politik, veçanarisht funksionerët e zgjedhur shtetëror. Ruajtja e kursit euroatlantik të vendit është interes themelor strategjik dhe garantues i sigurisë dhe stabilitetit afatgjatë të vendit. I revoltuar reagoi edhe ministri i drejtësisë Krenar Lloga, thotë se mos respektimi i emrit të shtetit e bën betimin të pavlefshëm, thërret të përsëritet procedura e betimit ose me shtetin të kryesoj kryetari i kuvendit Jovan Mitrevski. Mos respektimi i emrit kushtetues të shtetit e bën betimin e Siljanovskës nul, të pavlefshëm, ose përsëritje e procedurës ose Jovan Mitrevski kryetari i kuvendit duhet të marr funksionin e kryetarit të shtetit si ushtrues detyre. Lloga sot përsërish përndau një video nga betimi i pari ish presidentit të SBA-ve Barack Obama, i cili nuk e ka bërë betimin si pas planit dhe të nesërmen ka qeni detyruar të përsërit betimin. Nga Lëvizja Besa, pjesë e koalicionit i Vlen, thonë se emri i ri i shtetit në fakt është pranuar nga Siljanovska, sepse betimi në form të shkruar ka qenë me shtesën e Veriut dhe njëta është nënshkruar nga Siljanovska. Shprehim shqetësimin ton për ndikimin e emocioneve të fushatës zgjedhore në racionalitetin e hapave të parë në realpolitik. Ne nuk kemi nevojë për hapjen e plagëve të vjetra, ndaj është mirë që presidentja e re nënshkroi betimin me emrin kushtetues, që është ende një shenjë se realiteti de facto pranohet prej saj.
Mos theksimi i emrit të plotë të shtetit Maqedonia e Veriut bëri që të braktisë seancën në shenjë proteste ambasadore e Greqisë në vendin ton, Sofia Filipidu. Pas kësaj dje reagoi edhe Ministria e Punëve të Jashtme greke. Sipas tyre, ky akt shkel në mënyrë të rëndë marrëveshjen e Prespës, si dhe kushtetutën e shtetit fqinj, e cila është në përputhje me detyrimet e tij ndërkombëtare. Ngatje thon se për të vazhduar marrëdhëniet mes dy palëve, duhet të respektohet në mënyrë të plotë marrëveshja e Prespës. Këto ishin gjitha materialet të përgatitura për emisionin e sotëm 21 drejt për drejt. Ju falenderoj që na ndoqët, miru pafshim.